është privilegj për mua që si bashki të respektoj mundin dhe djesën tuaj dhe të vijin e krah për çdo problematik që ju do keni. Që ky qytet sot ka nevojë për rregullime tek ajo pjesë që mund të rregullohen. Dhe të dim ku do shkojmë pas 15 apo 20 vjetësh, sepse është shumë e rëndësishme që mos të ecim në mënyrë kaotike. Ne do të bëjmë turizëm qëndrueshëm. Tani që ta bëjmë ne këtë turizëm qëndrueshëm, duhet patjetër të bashkëpunojmë jo vetëm me destinacionin e Saranës dhe Kësaminit, por edhe me destinacionin për te dhe këtej mbrapa, sepse ne kemi disa problematika që janë realisht të prekshme. Ne kemi një qytet në rritje dhe kemi mungesa plazhesh. Dhe kemi mungesa rrugësh, mungesa parkimi. Kemi dhe problemin midis harmonizimit të jetës sociale të qytetit që i ka të brendshëm dhe të jetës që i prodhon në fluks turistik. Se janë dy lloj jetës që bëhen brenda një qyteti. Dhe juve bjeni pjesë edhe të parës dhe të dytës. Një qytet që juve në muaj të caktuar keni vështirësi komunikimi. Atëherë si mund të ndryshoj? Duke pas një plan strategjik, kjo është logjika ime kryetarit të bashkisë. Sa do arrijun të realizoj, është vetëm koha na e vërteton. Por nuk mund ta bëj unë pa ju. Kemi një qytet që janë katër qytete në një qytet. Në një bulevard. Domethënë gjithë sistemi të çon tek ai bulevard. Dhe jemi vetmi destinacion turistik që të gjithë shtrim në anë detit. Nuk ka asnjë destinacion tjetër që e ka jetën vetëm në bulevard. E ka në rrugën e dytë, e ka në rrugën e tretë dhe po se ka e ndërton. Dhe ne veç çfarë duam që ne të shpëtojmë nga gjitha problematikat është që qyteti ndaj në tre pole, sa s'mund të rri qyteti në një pol. Të vinë katër qytete bashkë Kësaminin, të vinë çdo darkë dhe ajo krijon atë kaosin që ne përjekim çdo ditë. Sepse aty është çdo gjë. Nëse ne japim mundësi shtrirje këtij qyteti, nëse kodrën e konceptojmë ndryshe, nëse brenda në kodër një nga rrugët e bëjmë pedonale, e kthejmë bare, me restorante, siç ka çdo destinacion tjetër, me dyqane, e bëjmë që zona atje mo, jo patjetër të vijnë që. Po ajo të shpëton jo vetëm nga, ajo të shpëton gjithë historinë e trafikut, se ne diskutojmë se s'ka një trafik, se s'ka një parkim qyteti dhe do shpëton. Nuk e shpëton një parkim qyteti një parkim. Kush arrin ta kuptojë, nuk e shpëtojnë dot 200 makina që u futën aty brenda dhe të mendojnë se do shpëtojë gjithë atë lëvizje që ka qyteti në verë në sezon. Qyteti ka nevojë për shpëndarje. Për një gjë është e sigurt, që turizmi ka ardhur der. Sot ka investime strategjike që kanë filluar. Kjo do thotë që shumë shpejt do ketë investime strategjike në infrastrukturë, sepse nuk mund të funksionojë turizmi pa u lidhur të gjitha hallkat. Por sot Sarandës i ka ardhur koha që unë do kem fatin e mirë të dal para jush dhe them ky është ai qyteti që gjetëm dhe ky është ai qyteti që unë po lëm. Ky është fat në jetë ndodh dhe një nga arsyet që unë kam zgjedhur të kem këtë fat është sepse i ka ardhur koha Sarandës që të bëhet. Dhe shpresoj që t'jemi të gjithë së bashku dhe t'a shofim ndryshimin që do ketë ky destinacion, jo sepse duam vetëm unë, apo e duam e gjithë, sepse do koha.